Bashkësia e numrave të plot shënohet me shkronjën Z të madhe të alfabetit dhe paraqet numrat e plot prej minus infinitit, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, e tjera. Kuptimi i numrit të plot Z. Ja, këtu i kemi paraqitur dy bashkësi numrash. Pra, numrat e plot, edhe këtu janë numrat e plot. Z plus, e kemi shënuar numrat e plot pozitiv. Z minus, numrat e plot negativ. Pra, numrat e plot pozitiv, Z plus, janë 0, 1, 2, 3, 4 dhe kështu shkon deri në pakufi. Pra, bashkësia e numrave të plot pozitiv është bashkësi e pafundme. Z minus, në më tanë numrat e plot negativ, i kemi shënuar. Minus 10, minus 8, minus 9, e tjera, tjera. Minus 3, minus 2, minus 1, 0. Atëherë lirisht nga kjo mund të themi se nga diagrami i Venit, prerja e këtyre dy bashkësive është elementi 0. Pra mund të shkruajmë se Z, bashkësia numrave pozitiv, prerje, bashkësia numrave negativ, të plot negativ, është, kanë elementin 0. Kemi shënuar edhe Z me yll, të cilat kjo bashkësi, paraqet numrat e plot negativ, deri në Z me yll paraqet numrat e plot prej minus infinitit deri te minus 1 dhe prej 1-shit deri në plus infinit. Pra mund të shkruajmë se nëse shënojmë me Z të vogël numrat e plot, atë Z-i është element prej minus infinit deri në minus 1, duke e përfshirë edhe minus 1-shin, union nga plus 1-shi deri në plus infinit. Tani këtu kemi numrat e plot pozitiv, të cilët i kemi shënuar me Z me ylli plus, bëjnë pjesë këta numra. 1-shi, 2-shi, 3-shi e kështu me radhë. Pra, lirisht këtë bashkësi mund të shënojmë edhe me bashkësin e numrave natyror. Dërsa, me Z me ylli minus, janë numrat e plot prej minus infinitit deri te minus 1-shi, pra duke mos u përfshirë edhe numri 0.